Tre anëtar të një familjeje në fshatin Gris të Patosit u plagosën si pasojë shpërthimit të bombulës së gazit në banesë. Fëmijët e tyre thanë se kanë dëgjuar zhurmë të madhe dhe me shpejtësi kanë vrapuar tek banesa e tyre për t'u ardhur në ndihmë. Vajza e çiftit ka marrë plagë të shumta. Gjak në fytyra, gjak të vrara, po çupa është vrarë më shumë. Po shtëpia për më shumë? Jo. Është balkon, për jashtë, bomba ka qenë nga jashtë. Po, andë nga jashtë, balkon ka bërë një kuzhinë dhe ka qërë bombën në dhe. Policia erdi, ambulanca. Lajmëruan njerëzit. Lajmëruan njerëzit. Po, lajmëruan njerëzit. Të plagosën betëm Fatmir Saliaj, Ylvie Saliaj dhe Daniela Shpërdheja, të cilët u transportuan më urgjencë në pavionin e djegje plastikës pranë QSU-s.